Ish diplomat dhe diplomate politikan austriak dhe kosovar umblodhen të premte në Akademin Diplomatike të Vienës. Ata uftuan nga ambasada e Kosovës në Austri dhe Ministria Jashtme e këtij shteti për të diskutuar rreth Kosovës në kuadër të 10 vjetorit të shpalljes së pavarësisë së vendit. Ulrike Lunacek, ishë raportuese e Parlamentit Evropian për Kosovën, kërkoi nga kosovarët që të vazhdojnë luftën kundër krimit të organizuar e korrupsionit. Ndërsa sa i përket vendeve të Bashkimit Evropian që nuk kanë njohur Kosovën, ajo tha se është dashur të bëhet më shumë. Gjatë atyre 8 viteve, kisha ndjesin se 23 vendet që njohën Kosovën nuk bën atë sa duhet që t'i marrin edhe këto 5 vendet e tjera me vete. Shpresoj se Austria, si kryesuese e radhës, do të bëjë më shumë. Sa i përket Austrisë, ambasadori kosovar Sami Ukeli ishte krenar me raportet e që kanë institucionet e Prishtinës zyrtare me këtë vend. Sot e theme krenari se arritëm të krijojmë raporte të shkëlqyeshme diplomatike dhe institucionale në mes dy vendeve. Ndërkaq, zëvendës kryeministri Enver Hoxhaj u tregoi pjesëmarrësve se çfarë shteti synon të bëhet Kosova. Ne dëshirojmë të kompletojmë shtetëndërtimin. Ky kompletim do të thotë antarësim në Bashkimin Evropian dhe NATO. Kompletimi i shtetëndërtimit do të thotë edhe ndërtimin një armate të vogël e profesionale. E ish diplomati Albert Rahn foli për një përvoj të ti që kishte me Slobodan Miloševićin gjatë bombardimeve të Junikut. Ai dhe diplomatet e tjerë i kishin tërhequr vretjen se granatimet duhet të ndalen. Ai u kthye drejt ndihmësve të tij duke u thënë të hetojnë se çfarë po ndodh. E mua më tha se si president i Jugosllavisë nuk është në gjendje të di të gjitha detajet. Kjo konferencë organizua vetëm një ditë pasi në Vienë u hap ekspozita Kosova dhe marrëdhëniet austriako-shqiptare, fotografi të një historie të përbashkët. Edhe kjo e fundit u organizua nga ambasada e Republikës së Kosovës në Vienë në bashkëpunim me shoqatën e miqësisë Austri-Kosovë dhe Albanian Institute me rastin e 10 vjetorit të lidhjes së marrëdhënieve diplomatike Austri-Kosovë.